Ndoqëm pra dhe raportin sa I përket shoqatës së zjarfikësve vullnetar, të cilën tashmë është themeluar, e për të folur pak më shumë për këtë dhe në përgjithësi pra punën e zjarfikësve, këtu kam edhe komandantin e zjarfikësve Mal Gashin. Faleminderit shumë që pranuat jeni me neve sot. Faleminderit shumë për ftesën. Atëherë kemi tashmë edhe një shoqatë e cila është në formim sipër, themi ashtu për shkak se ende nuk janë marrë edhe zjarfikësit vullnetar, ende nuk janë pranuar themi, apo nuk është bërë thirrja për zjarfikësit vullnetar, sa do të jetë kjo një ndihmës për juve pra? Po, ligji I zjarfikjes dhe shpëtimit I parashtet 3 lloj të shërbimeve të zjarfikjes dhe shpëtimit në një njësi profesionale të shërbimit zjarfikjes dhe shpëtimit, në dy janë zjarfikësat në industri dhe shoqatat vullnetare. Pra, ky ligj është bërë 22 shtator vitin 2011, pra jena shumë vonë me këtë hap. Mirë po, kryetari ka pas dëshirë dhe drejtori Lulzim Fushtica, sigurisht edhe ne e kemi shtyr me mund që këtë vite të themelojmë edhe shoqatën vullnetare të zjarfikjes dhe shpëtimit. Ky është një hap për të ngritë kapacitetet, pra në ndihmon neve në fushën e zjarfikjes dhe shpëtimit. Sigurisht që do të në mbulon edhe në ekipe që do t'i bëjmë në të ardhmen ekstra të ndërtume për kapacitetet si reagimi në materje të rrezikshme, si ekipe për kërkim shpëtim në male, ekipe pra, për kërkim shpëtim në... Pra, këto janë zakonisht ndoshta sfidat më të mëdha të juaja gjatë punës në përditshmëri. Po, këtu ne I kemi disa ekipe, po janë nga 50 për shkak të personelit. Kështu që shoqata vullnetare, sigurisht që ata do të trajnohen dhe do të bashkëngjitin ata që kanë vullnetin e gatshëm për të dhënë vullnetarisht nga dishmërinë e kanë për të dhënë vullnetarisht përvojën e tyre eksperiencën, guximin që kanë për të mbështetur ekipet e njësive profesionale zjarfikjes dhe shpëtimit për të marrë pjesë në shurën e zjarrit, shpëtimin e jetës dhe të pasurisë. Pra kjo do të jetë një ndihmë, duke marrë parasysh që tashmë vetë keni marrë 30 punëtorë të rinj në kompaninë ju. Po, Agjencia e Menaxhimit Emergjent ka hap konkurs dhe sipas konkursit janë pranuar edhe sipas procedurave që janë dakorduar me kuvendin komunën, pra ne kemi pas 30 vende të lira, 30 vende kanë aplikuar dhe janë plotsuar. Kanë filluar punën me 3/3 2025, pra të këtij muaji me datën 3. Tashmë janë në përfundim dhe sot diplomojnë trajnimin bazik për zjarfikje dhe shpëtim, e kanë përfunduar dhe prej të onës fillojnë punë në rregullt në shërbimin e zjarfikjes dhe shpëtimit, që është një ndihmë jashtëzakonisht e madhe. Kjo nuk do të thonë që I ka plotësuar të gjitha nevojat tona, sa I përket personelit, sepse dihet me ligj që është në 1500 banor do të jetë një zjarfiks profesionist. Tek ne me regjistrimin e fundit në Prishtinë, nga dalë që banori ka 227.000, që I bie që në vetëm kryeshteti pra Prishtina do të ketë mbi 151 staf operativ të njësisë profesionale zjarfikjes dhe shpëtimit. Kjo, megjithatë, kjo 30 personel I ri që ka orë, sigurisht që e zbusin shumë atë numrin e madh edhe hapësinë e madhe që e kene pas për personel. Përveç saj edhe shoqata po besojmë që javën e ardhshme, përveç të organe që I kemi zyrtarizuar tash, është kryetari I shoqatës, nën kryetari I shoqatës dhe bordi drejtues, javën e ardhshme po shpresojmë që të nxjerrën edhe organe tjera, qysh e parashtet edhe ligji për zjarfikje dhe shpëtim, enkas për shoqatën vullnetare që duhet të zgjedhet edhe komandanti I zjarfikësve të shoqatës vullnetare dhe zëvendës komandante. Sigurisht do të shohim edhe në bazë rregullore që është edhe sekretariati, sepse ende ka punë që bëhet për shembull stema se si do duket flamuri I shoqatës vullnetare. Është një në ligj që e potencon e që ne duhet të trajtojmë, ose në fakt shoqata vullnetare duhet të trajtoj që është edhe pagesa për kur duhet të paguhen njerëz të cilët janë të inkuadruar në shoqatën vullnetare, sepse ligji e parashtet që nëse dikush nga shoqata vullnetare është angazhuar 4 orë, mbi 4 orë në intervenime, atëherë duhet të bëhet edhe pagesa për orë. Njëjtë sikur për zjarfikësat e njësive profesionale. Nëse është angazhuar mbi 4 orë, duhet mu pagu për orë. Pra I paguhet ora ashtu qysh I paguhet
zjarfikësit profesional duhet të paguhet edhe zjarfikësit që në shoqata vullnetare si zjarfikët dhe shpëtimit. Pra janë edhe disa punë që na duhet me bë, duhet me bë tani edhe thirrjen, kriteret sigurisht, cilat janë ato që duhet mu punësu në shoqatën vullnetare. Do të jetë kriteri i moshës njëjtë sikur se është edhe në agjencinë për shpëtim, pra që do të jetë pra më të ri se 30 vjeç? Jo, për shoqatë vullnetare nuk është ai kriter. Ai kriter vlen për njësitë profesionale të zjarfikës dhe shpëtimit, ndërsa për shoqata vullnetare sigurisht do të jenë disa prej kritereve që të jetë i aftë psikikisht, fizikisht, që të mirë mosha nuk është e saktuar. Jo, nuk do të jetë mosha kriter për përcaktim. Pra, çfarë do moshe, çfarë do gjinie mund të thonë kontribut në shoqata vullnetare të zjarfikës dhe shpëtimit. Për momentin ju pra dje që keni një staf jo edhe 3, por që këta të rinj që vese janë pranuar janë të moshës së re, apo? Pa sigurisht ajo janë pranuar sipas ligjit që shqiptarashe kriteret. Ka pas interesim do thot, ka pas vullnet nga të rinjët për të ardhur. Ka qenë numri mjaftueshëm që e plotson nevojat për aplikimin që janë kontra 30 vendet e lira. Mosha sigurisht që është nën moshën 30 vjeçare dhe për neve është diçka shumë e mirë sepse është një gjenerat e re që na nuk mund tash të thëjmë që do t'i kryjnë të gjitha punë për shkak se duhet edhe pse është kryjë për shembull trajnimi bazik për zjarfikje dhe shpëtim, një trajnim 2 javor që mësohen gjonat elementare, mirë po nuk do me thonë që janë të profesionalizuar për faktin se na duhen edhe disa muaj që ata të merren intensivisht me punën që e kemi të përditshëm, por fati është që tek ne ky personeli tjetër që mos të quajmë të vjetër tash, mirë po i ka mbi 20 vjet përvojë punë dhe kanë eksperiencë të jashtëzakonshme që mund më ju ofru personelit të ri që e kanë bën marrëdhënie punës me datën 3/3 të këtij viti. Megjithatë, është një ndërmjetësi e jashtëzakonshme, edhe kështu duhet të ishte, duhet të plotësohen këto vendet e lira kur janë, por pavarësisht saj, duhet të plotësohen edhe kriteret që parashihen me ligj, sepse aty nuk është e kohët që një zjarfiks profesional shkon për 1500 banor. Po kjo nuk është vetëm kriteri i vetëm që duhet më marrë në një qytet, pse duhet të ndërtohet një pozicion. Janë edhe vlerësimi i rrezikut që bëhet në territorin e një komune. Dokumente për vlerësimin e rrezikut dhe rreziqeve që paraqiten aty. Çfarë ndërtimi ka ai territori i komunës? A ka objekte të larta, a ka biznese, çfarë lloj të bizneseve janë. Në varësisht për rreziqeve që paraqiten duhet të jetë edhe numri i zjarfikësave profesional, por ne zakonisht i referohemi banorëve për shkak se për neve sigurisht që është më e rëndësishme jeta e njeriu. E sa në të vërtetë pra është rrezik për juve të punoni çdo ditë, sidomos të ofroni shërbime pra në Prishtinë për mbrojtjen e qytetarëve? Po për krejt mirë që i ka ky shërbimi i zjarfikës dhe shpëtimit, sigurisht që ka rrezikshmërinë e vet. Prej momenti që vjen puni në zjarfiks ai është i rrezikuar, megjithatë ne jemi të trajnuar, po pavarësisht saj që është i trajnuar, rreziku është permanent për jetën e tyre. Mirë po fatmirësisht ne ende nuk kemi pas dikë që ka humbur jetën në vendin e punës tek ne. Shpesh herë pra në rrëfimet e zjarfikësve kolegëve tu kemi dëgju raste të ndryshme pra të rrezikimit të jetës së qytetarëve dhe vetë juve. Jo keni ndonjë rast ku mundni me na kujtu pra diçka që ka qenë shumë rrezik edhe që ja keni dalë në fund? Unë po e them, nuk e kam të veçantë që kisha dashur me specifiku tash, mirë po nuk ka intervenim që nuk e ka rrezikun brapa vetes. Tash, çfarë niveli e çfarë shkolle është rreziku, varet krejt prej intervenimit, por çfarë do që është, më e pakta që mund të rrezikohet tek zjarfiksi është organizmi, organet e tij. Që shkon marrën është vetëm deri tek jeta. Ka të ndryshme ti kur hen në një vend të mbyllur që nuk duket asgjë, nuk sheh kur gjë. Hiç veç me anë të prekjes mund të bësh lëvizje, nuk e din as ku shkel as ç'a bën, sigurisht që paraqet rrezik të jashtëzakonshëm. Rreziku është permanent për shërbimin e zjarfikës dhe shpëtimit, mirë po tek ne ende nuk ka dikush që fatmirësisht
që nuk e ka huaj jetën nga kjo rrezik. Sa i përket rasteve të fundit, sa raste keni pasur të themin ndoshta gjatë këtij muajit apo a keni ofruar ndihmë e kemi pasur pra dhe rastet në Kamenis dhe raste të tjera nëpër Kosovë, sa keni ofruar ndihmë jo? Kenya 2 javë, sidomos kanë vikindet, që kanë numër shumë të madh të intervenime në zjarre fshëve miliore. Deri më tash për këta 3 muaj, pothuajse kemi rreth 500 intervenime. Pra jem aty me vitin e kaluar, që i bie mbi 150 intervenime mrena muajit. Kanë që aty 2 javë një numër shumë i madh. Kena pas ndihmë kemi që në Podujev, zjarr fiksa, po nuk ka pas tjera komuna shumë nevojë për të dërgu personel ndihmë. Numri ka shumë i madh, po arritëm që të përmbyllëm dhe tash aktualisht jenë ka ra numri i tyne, zjarre fshore malore, për shkak edhe të rreshjeve që kanë këtu ditë. Edhe po besojmë që për shkak të rreshjeve dhe kur nxehet koha tash do të gjelbrohet dhe zjarrvënia do të jetë më e vështirë. Kjo nuk do të thonë që nuk do të ketë, mirë po, megjithatë një herë për një herë ka ra numri. Ndikon i kemi rreth 500 intervenime për ta 3 muaj. Sa e keni të vështirë themi pak edhe për shkak të kolonave, rrugëve të ngushta, sa e keni të vështirë të operoni ju? Kur u kanë ideja e themelimit të shoqatës vullnetare, është e përcaktuar me ligj, edhe aq mirë është e përcaktuar pse duhet të ndërtohet pra ajo. Ne e kemi bërë këto edhe për shkak të shtynë gjana, sepse ka fshat në kryeqytet që është shumë larg. Dhe procedura standarde të operimit për njësitë profesionale zjarfike dhe shpëtimit janë 10 minuta. Tash në një fshat më larg se kryeqyteti nuk ka gjallësa teorike në Gollak ose Knina deri në pjesën ku është më tani Podujev, lidhet me Podujev, është e vështirë që të arrish tepër 10 minuta. Dhe ideja u kon kjo që të formohen shoqata vullnetare, sepse ashtu është edhe në botë është organizuar me tillë, se njësitë profesionale janë në qytete, janë ku është rreziku tepër më i madh, ndërsa nëpër pjesë rurale shpërndohen shoqatat vullnetare, grupacione të formuara, që ata reagojnë të por derisa të shkojnë njësitë profesionale. Nuk do të thonë që i lejnë vetën ata për të menaxhuar situata të tilla, mirë po koha që duhet të shkurtohet sa më shpejt. Sa i përket qytetit, këtu mbrendi, për shembull në kohën në pikë kur bëhet shumë i dendur komunikacione, në ora 4 masdite kemi bërë 12 minuta në Velani, pra që i te kalon për 2 minuta procedura standarde të operativës. Por megjithatë, kam një falënderim shumë për qytetarë se pavarësisht që vështirë është të lëshohet rruga për shkak të infrastrukturën që ka kryeqyteti, megjithatë me çdo mundësinë e parë që ju i për qytetarëve të lirojnë rrugën për të intervenuar. Pra tash kemi pranverën, zakonisht në pranverë kemi edhe vërshimet, themi, ndoshta tash më vizë do të dalin në ndihmë edhe zarfikësit të rinj dhe po ashtu edhe ata vullnetarë, të cilët po shpresoj që shumë shpejt edhe do të hapet thirrja për ta. Por sa është e vështirë faktikisht themi ku dije që kemi shumë bllokime apo pusete të bllokuara, sa intervenoni në to? A ka edhe thirrje gjatë ditëve tjera për zhbllokimin e tyre apo vetëm gjatë vërshimeve? Po që kjo puna e shërbimit të zjarrfiksave, neve na ndodh që për një kohë do të më marr intensivisht me zjarre fushore, që janë në fusha male. Brenda një kohë shumë të shkurtë ne duhet me ndrru krejt këtë operacion, edhe me kalu në vërshime ose përmbytje. Kemi pas numër të madh të intervenimeve në vërshime dhe përmbytje, po ato kanë rrjedhë si pasojë mos mirëmbajtjeve të gypave. Megjithatë ka edhe diçka që kur shiu është tepër i rrëmbyshëm, nuk do me thonë që është problem vetëm ajo, sepse është uji i ecë. Edhe mund të nuk është i ngadalshëm që të futet në kanale. Pra rrjedhë mbi atë kalon edhe uji. Megjithatë çfarë do që është kur kemi pas vërshime, kemi pas takime edhe me kryetarin e me drejtorin edhe me drejtor të fushave të tjera, edhe ju në marë me mend që
duhet që këtu zakonisht të jetë mirëmbajtja tyne shumë më herët se sa të filloj shigje ose të filloj ku vërshime sezone pranverës kur pritet që të ketë rreshje. Tash nuk jam i sigurt, nuk e di. Edhe s'kam informacion, megjithatë nuk është as fusha jonja, kështu që çka do që të jetë, shërbimi i zjarfikut dhe shpëtimit është i gatshëm për të intervenuar edhe për të ballafaqur me çfarë do situatë që ka. Tash, a mund të ballafaqohemi krejtësisht me të? Ne jemi të gatshëm që me ato forca dhe me atë personel dhe me ato kapacitetet të cilat i kemi, për çfarë do fatkeqësie që e prek vendin, sigurisht ne jemi të gatshëm për të ballafaqur. Atëherë komandant, faleminderit shumë për gjitha këto informacione që më dohat për neve dhe për gjithë shikuesit tanë. Faleminderit juve, faleminderit. Atëherë, kjo ishte e tëra që ne kemi përgatitur për sot, kështu që